Ministra Dëngjallja, ja ku po dëgjojmë në emisionin Intervista e Ditës, sot jemi me një personazh të veçantë. Sot jemi me profesor doktor Luis De Rosa. Në fakt shumë mund të pyesin që përse profesori sot është me ne. Edhe pikërisht arsyeja që ai është me ne është sepse ai është një arbëresh. Edhe libri i tij titullohet Unë jam arbëresh. Në fakt profesor Luisi do na tregoj pak sot për historinë e komunitetit arbëresh që u shpërngul nga arbëria e saj kohe. Do na flasë pak për traditat, për gjuhën, si e ruajti ky komunitet dhe për të tjera ngjarje historike të cilat besoj se do të kenë interes për të gjithë ju të nderuar miq. Profesor, faleminderit shumë për këtë intervistë që na ofruat. Jam shumë i nderuar për intervistën që në fakt ne jemi të interesuar të dim pak për historikun, profesor, si historikun e komunitetit tuaj. Atëherë ne kur flitet për Arbresht, gjithmonë mendojnë në Kalabrin. Po, gjithmonë kështu mendojmë në fakt. Gjithë Kalabrin. Edhe unë atë mendoj kum... Kalabria është një krahinë e Italisë. Kurse nuk ndodhen vetëm në krahinë. Arbresht janë shpërndar në gjithë Italinë, ashtu të kjojtur e jugut. Me gjithë kë ne, do më dhëmë geografisht, nuk kemi në jugë, kemi në kendër, se jemi në Vime Romën. Po. Me gjitha të është një krahin e vogël, të ashti, quhet krahina Molise, është një nga krahinat më të vogla të e. Por, ata vise ku jemi në Arbreshët, deri para di shekuj, ishën bëjim pjesë nga Apulia e Veriut, do me thënë ajo që sot është në krahinën e Foxhës. Kurse atëhera Foxha nuk është diçka, mbare nga Lucera. Do me thënë, ishte një qytet me më rëndësi. Por si është puna që ndodhe në Arbreshët në ata vise? Po. Fajin e ka Skënderbeu. Gjesh Kastrioti. Se kje ka ndodhe? E çuditshme, me të njëjtin vit, kur Skënderbeu hirin Kruj, mbreti Alfonsi hirin Napoli. Ka zvëndësur Anjuint edhe hiretën. Tashti, Skënderbeu u fut në luft me Osmant edhe kishte nevoj për ndihme. Cilë me ndonëte të kutë shkonte, shkonte në gjithanë, po asë kush i da gjë. Gjeti krah nga Alfonsi. Shkoj ati edhe në vitin, kjo ishtë të më dëndata 1451, kanë firmosur një marveshje, dhe me thënë, për dihmëri. Dhe me thënë, nëse jeti në vështërsi, dihun, se jeti, dihun. Edhe kush janë këta, e këtu e tratati i Gaetës, e kanë nënshkruar, dhe me thënë, nga pala e Skënderbeut, peshkopi i Krujës, peshkop Stefani. Si e ka nënshkruar këtë tratat me gërma grek? Do me thënë se Stefani ishte klerik bizantin, ortodox. Do me thënë, Skënderbeu ishte ortodox. Kjo ishte e parë. Në fakt, tu, profesor, ka pasur shumë diskutime për në lidhje me besimin e Gjergj Kastrioti. E kupto, ta shtje e kemi të vërtetuar. E kemi vërtetuar këtë traktat i Gaetës. Që peshkopi Krujës ka qënë Stefani. Ka nënshkruar me gërma greke, nuk ka nënshkruar me gërma latine. Pra që do të thot ka qënë një peshkop bizantin, i ritit ortodoks. I ritit ortodoks. Do me thënë, se në Krujë, në të kohë, ishën, do me thënë, besimi i të kryshterve të Krujës, ishën ortodoks. Kaqë. Êshtë dokument. Bo. Pas taj, kë ka ndodhë? Kanë nërshkruar tratatin, dikush edhe të rrejt, thotë se thotë u bë vasal, me gjitha të nuk... Nuk kanë në rësik. Filuan edhe të... I ka të dërguar edhe disa ushtar. E këtu vim të ashti ke një bashkëluftar i Skënderbeut, a i Vrana Kondi. Po. Kondi është një titull që në Balkan, super tërkur, despot, knjaz, kont kur se është një perendimor, të me thënë është një titull perendimor, atë kërën e kishte
emrin, që emrin, e kishte Urban. Tashti, të shqiptur, me bërma kje kisht, vjen Vërvan. Vërvan, e kanë Vërvran, e ndoshte ishte me prejardhje italiane. Se ishte një nga ato ushtarë të utheqës, San Paka, me një tabor, kjo i dërgoj Alfonsi për ndihme s'ka dërgoj. Pastaj a i u shqiptarizua, do shta u martua edhe këtu e tjere tjere, te u bë, të më thënë, faktikisht, u bë arbrejshme. Vrana Konti, që ka qenë krau djathë i Skënderbeu? Po, me gjitha të. Ka qenë, mendojë që të ka qenë një nga, mund këtë qenë? Ma, të shti, si, u më bëjë di, Kont është titull për edhimor. Pra, latim. Edhe emri, ishte Urban, ma Urban, në grekisht, shqiptohet Vërvan. Po. Apo jo, e këto ke. Të shti, që ka ndodhë, filoj lufta e kam bërë të këtë ratat. Kur vdik breti i Napolit, Alfonsi, trashgoj, dhe me thënë, bretrin të birit, i biri ishin bret Ferranti, Ferdinandi o Ferranti, por me gjithatë nuk ishi bir brenda martesës. Edhe atëherë kam përfituar nga ki rast, kë anxuin të kundërshtartë, nuk ish palën direkt luftë Ferrandit. I thanë dhe nuk e njofim. Vetëm se gjithë sa disa bujarë, disa fisnik, kjo ishën lidhur me Francesc, me Anjuint, kanë bërë krenë gritje. Ka bërë krenë gritje e fituan, e filuan luft, fund filuan luft. Atëhere, kjo luft vazhdonte. Kemi një datë të sakt, atëhere, me gjithë në zbatim të atja traktati, të gajetës, Skënderbeu, që ka bërë, i ka dërguar ndihma Ferrandit, edhe me se tratatin e kishe nëshkruar me atin, kjo gjithëm fjalla që të uhet Besa. I që dojë besnikët për në timin. Besa, këtëm ina Besa ishë një fjallë shumë e madhe për në arbreshën. I ka dërguar të nipin, Gojko Stresi, se pas atia i stresi më duket si ku se ishtë një ofik, më duket se ishte Gojko si të zes, pse uj kam lezuar ata si e kanë shkru, lezohet vetëm ke dokumenti kje dëndet në Milano, është dokument bashkohor, është të, atë kere ka dëru, ku, si kanë shku, anijet që kishte anijes Skënderbeu, atë kanë ka shku o me direkt nga Durrësi e nga Pastriku, nga Pastrovic atim Grykën e Kotorës, me anijet veneciane e me anijet ndoshta Republikës Siragusës, Dubrovniku të isotu. Kanë zbritur në tokën italiane në portet të Trani e Barletta, me një të tërë, me një tetor, 1460. Atje është data kur kanë zbrit, të më thënë, kanë arritur këta arbresht e Skënderbeut në Itali. Pra ju të parë tuaj kanë qenë nga cili vënd kanë qenë, profesor? E kjo, atëhera, ju, të më thënë, arsjetohme i pak. Skënderbeu mund mirë të ushtar nga Vlora, ku sundonte? Sundonte, Kamati, dhe rindurës. Pra, jini në këtë zonë kini qenë, nga kjo pjesë. Do me thënë, se aji ushtarë që kishte, të ku i merte, i merte këtë teritori ku kishte jurisdicion. Prandaj, themu, atë e mjemrin time, De Rosa, kjena e kanë tërkëtjerë italianët, vjen nga Dorza, De Rosa, e u kam gjetë në dokumentet Osman, ati një ke libri Sami Pulahës, në historie e matit, se Do Rosa, Kimi Isët, janë nga klosi i matit. Do me thënë, mjembri original, imi nuk është De Rosa, por është Do Rosa u Dorza.
Dorza. Dorza, që pastaj vende tjera e kanë, përse me sën, në alfabeti italian është pak kurios, sëja, herë shqipjohet së, herë her zë, zën e shkruen me së. E përndaj, në disa vende u bërë Dorza, kurse ne eve ta dorë, me gjë që është një mjembër Dorza, shumë i përkapur në Italinë e Jugut, të i fusim Dorza. Këtu ku shkuat, profesor, si ruajtë traditën tuaj, kulturën, gjuhën, besën, fejën tuaj? Pasta, historie e fshatit tonë, të ke kjuhet ruri në arbrisht, e ka kemi dishmi shkrimi, që nuk kemi vetëm formën toske, kemi edhe formën gege, se e kanë kjojtur, kazale, do me thënë, pshat, që pshat i vogël, shpi, kazale, shpi, shpi, de ruri ose de runi. Kishëm di forma. Ta shti e kuajmë vetëm ne, vetëm ruri, do me thënë se, ta shti, da shdojmë me vonë, tjetë të arsjetomi edhe pse, nge li i kjo. Do me thënë se për partë ishën, jo geg, se një të ndalimi që ndodhen me kohë më përpara nuk ishën, do me thënë. Me, do me thënë, kanë shku nga Trani dhe Barletta, njarjet e, do me thënë, e luftës, ishën pak më sipër, ishën ke Krahina, afër Lucerës, afër, do me thënë, në fushën e, jo ke Gargani, ke fusha, atje janë disa fshatra, Torre Maggiore, Shëmbaulet. Ati e për ke pun u morëre e të ki dokument është i rujtur dokument do vetën bashkohor është i rujtur në Carteggio Francesco në Milano e ishte vje ku jep lajmet e ishte të vetëm shërbimi sekret i dukes së Milanos në Napoli e ishte ambasadori Antonio d'Atrezzo ki jep të gjitha, e i thot, kanë ardhur këtu, arbreshte, thot, puna e luftës është dogana e deleve. Se, ki bëjnë, ta, nuk e di se bëjnë edhe Shqipëri, në kohën e dimror, zbreshin nga malet e shkojnë ke fusha, ta shtin nga malet e Abruzos, shkojnë ka fushat e Foxhës atëherë. Ki bëjnë, për mos të, dhe më thënë, mblithë të tatimet armiku, duhem të të Moskonin. Atëherë arbeshtë që, e thot ki ambasadori, Antonio d'Atrezzo, thot me gjithë kja ta janë stratiot, nuk kanë armaturë të rëndë, e kanë më të lehtë thjarin, barinvet, kë ikin, se ata nuk arin. E për këtë punë u ofruan arbeshtë, dhe me thënë. E në ata zona, dhe me thënë, filuan të punoni arbeshtë. Me gjitha të lufta vazhdojnëtë. Lufta vazhdojnëtë. E 1462-shin u detirua Skënderbeu vetë të vinte atje. Të vinte në Itali. Në Napoli. Të vinte në ndihme vetë personalisht. Erdi edhe vetë. Pra, është e vërtet, profesor, që ka qenë Gjergj Kastrioti me ushtrinë e ti në Itali? Po, pastaj, e ka qenë me ndihmën, do më thënë, me ndoshtë, me përpare ishën vetëm 5.000 me të nipin. Pastaj, erdi ka rëdhën me dojnë forcë më të matë. Me gjitha të me strategjinë kjo kishte, do më thënë, i mundi, kundër shtartë e mbretit, do më thënë, i shpetojnë mbretërinë. Po. I shpetojnë me rinë, e to kjo beteja e fundit ka kjenë në zimot ati ke zonat tona. Ke zona e në Torre Maggiore, Lago di Sangue, që ka së në dheje Shëmba. E gjithmon ati e kanë kjenë, ati ishën, do me thënë, fusha e luftës ati e ishtë. Paroj e kanë fitu, tashti, kur kanë, si kanë fitu, Skënderbeu, këthe, kurse, disa, dhe më thënë, ushtarë, me gjitha të që breti kishtë akoma në ojë, se nëse do ndodhë të një këngritje tjetër. U la dhe një piesë ushtrisë atje? Po, e prandaj. Atëhere,
pasaj libra duke dhe qurë, thotë se i ka marrë peshkopi i vëndit ati, nësë është e vërtet, pëse peshkopi i vëndit mund kishte pushtet ati vetëm ke fshati im, kja ati ishte baroni, dhe atë baronie ka marrë me një dokument falso. Me gjitha të e ka marrë. Edhe, thotë, atëhera, nëse këta i ka marrë peshkopi, të atërit të janë këtu afër, gjithë të atërit fshata, kush i ka marrë, dhe dhe më thënë në shtinje. E, firuan ati, por gjerat nuk mbaruan këtu. E kanë të në ati, mbrojtën edhe, rritën me dhe më thënë me... Edhe pastaj i ka falë edhe feudin e Garganit, Skënderbeut, feud mbreti, për Mirjohje, i dha feudin e San Giovanni Rotondo, ku ishte ai Padre Piu, San Giovanni Rotondo e Monte Sant'Angelo, të me thënë ku i shpela e Shënbikelit, ati që janë disa, të me thënë ta, si quhen, santuari, si, në italisht. Edhe, me gjitha të pasaj nuk se kanë rritë ati e nëma. Me kef shatrat ku këta ushtarë, një pjesë të ushtis kanë gëllur, filluan, do me thënë, të rinë, me të mbrojtur nga mbreti, pse ishen, mbreti ishte Mirjohës. Por, tje kanë dodhë, me vitet, edhe atëherë nuk kam pasë, do me thënë, shumë gjarje. Pastaj, kur kanë fillur të mbretrat, nuk rinin më në Napoli, kanë ikur në Spanjë, e ati pushteti shkoj ke zvëndës mbretrat, atëhera filluan të përkeqësosin pak situata për armeshtë. Pse italiantë, të më thoni, latem se përshemë, ne italiantë i quajmë latin, kurse ata neve në quajmë grek. Italiantë u quajnë juve grek, arbreshët? Po, arbreshët u vetë grek, i shqipë të qaheri të ato janë grek, epirotë, makedonas, edhe sklavë. Fushin edhe shlavdo. Ndërsa ju i quanit latin? Në, latin. Kemi edhe një shprejhje pak e mirë për... Derë ke latin, mos e mësëm bëshpi, pëse a i të qanë po që kusi. Do me dhe, që ne latin, të italiant, imbashim për amoral. Po. Kurse ju ruani traditën? Po, ne tradita, besa, fjala... Moralin e lartë. Po, moralin e nuk... është skandal të të silesh... Të trashëguara këto nga besimi ortodoks. Po, ajo është... E pastaj, edhe me thënë, atëherë, edhe të partë, si që thamë më përpara, kishëm se vindën nga zonat ku kishën besimin ortodoks, edhe vlaj Skënderbeu ko ka shku në Grandën, ati në Malishejt. Po. Do me thënë se... Ishën në besimin ortodoks, do me thënë. Pra edhe të parë tuaj, profesor, të regoni që Skënderbeu, Gjergj Kastrioti, ishte me besim ortodoks. Po. Dhe kështu qëndroj dheri në fund? Ashtu është. Ashtu qëndroj dheri në fund. Janë shkru, janë dalin në pak ke dokumentat, ke libri. Nuk duhet të bësh debat. Jo, jo. Ska debat. Pa tjetër. Ju i dini më mirë, profesor, sepse i keni trashëguar ato nga... Pastaj me gjithë që ka bërë eroj krushtecimit, të tëre tëre ka bërë se ishte që doli ajo varola. Lindi ortodoks, jetoj musliman edhe vëndik katolik. Më di që ishte gjithë moraj. Ishte interesat diplomatike që kishën ata nga trojnë. Bëjmë debat pa argumenta. Pa argumenta, pa. Atëherë, që ka ndodhë? Ka ndodhë një jetë tjetër, është Morea. Po. Morea. E dëgjuar, zonë e dëgjuar. Është. Moje bukura More. Edhe ajo. Ne këtë këngë nuk e kemi, se ne nuk ishim. Po. Si ishën nga Morea. Sepse të partë të thash ishën nga Mati. Po. Është mbretria kristiane e fundit kjo debua nga Osmanët. E me gjithë kjo Moreja edhe sot, ato nuk e pranojnë, është plot mervanitës.
Po edhe atëherë u dëshmuan sidomos në mbrojtjet e Neapolis, Korona e Modona, u kanë shkuar, domethënë, mbrojtës shumë të mira. E atëherë me kur, domethënë, Osmanët e morën Peloponesën Moren, Perandori Carlo I Pest I dërgonte një amiral I famshëm italian, Andrea Doria, ti merte. E mori këta e I qoi në Napoli. Në Napoli pastaj kishën zënë edhe frikë, to janë djakë nxecë, ta do të shpërndajmë, nuk do të qojmë gjithë kënjë vendë. Edhe I shpërndajë ku të shkonë, din zotrian se shkonë në Amerikë, ku shkonë, këtë afërmë. Po. Ashtu ka ndohë. Edhe, të më thënë, basi, të më thënë, që fshati Ruri, Ruri edhe me tjerë, kishte, të më thënë, pasur 1465, kishën themeluar, të më thënë, kishën ripopuluar, një thot se ishte një fshat që më përpara, e kishën ripopuluar, të më thënë, këtë vend, pse a I vend kishte kjën, I pabanuar kjën nga një tërmeti fort, me mesnatën e 1456 I kishte shkatru gjithë. Dishmi ishën, më I kishte shkatru. Pra ndaj, kur thonë, ishte, fshati ishte më përparë, që ishte më përparë, nuk ka argument, sepse Arbresht e kanë populuar, e kanë 1465, të më thënë, kur ishte akoma gjallë. Skënderbeu, po. E, morën edhe të tjerit, erdhen, e populuan e gjitha jo zona e të më dhënë fusha u bë plot me arbresh por neve na qëshin grek kuptove pse ata qëshin rritin pse edhe ne i thomi italian I thomi lëti pse lidur me rritin latino rriti latin dhe rriti grek e ishën disa fshat që sot nuk e flasin më gjuhën Se ne nuk kemi as veshje, as tradita të vjetra, as vetëm gjuhë, Geli, edhe brezi fundit jemi ne. Po në lidhje me besimin, profesor? Tashi arrim. Edhe, për vjetë, ishën për shembul di fshatra, që sot gjuhën në mënyrë ndryshe, ma më përpara ishën mbaruar nga arbreshët, e kjuhëshën Shëmpalli I grekëvet, e sot kjuhët San Paolo Civitate, tashti nuk e flasin më ati kjuhën, por ati ka dëshmi se ishën edhe mbjemrat kastriot. A ty kanë jetuar në të vënd? Po, ishën edhe mbjemrat kastriot. Unë ka një ka aparatës të mi, të mëndën në dokumentat, që filojnë ke mire 700, pse para mire 700-ës ishte rriti grek të këne, e pastaj në basë 700-ës, Na e hoqen fare. E hoqen aty në italianët? Me dhunë. Po. Me dhunë e ka hoqen sepse. Edhe I pari nga Derovës të tje që ishte registruar së ti, gruja e tje ishte Margarita Kastriot. Do më dhëmë përdaj, të bëjë talen do një herto, do më dhjo këse u jam I afer me... Me Skënderbeu? Jam gjiri, ne dhemi gjiri. Gjiri. Gjiri ka gjiri. Gjiri vjen nga fjalla gjiri. Nga gjëri, të më thënë, gjëri ishtë prona. Po. E na kur thëmë, nuk thëmë të afer, në thëmë, ne jemi gjëri. Po. Edhe jemi disneve, për sembur, nga një fshatë një tjetër... Gjëri. Nga një fshatë një tjetër arbresh. Kur thirem I njeri tjetër, e gjëri. Po. Të më thënë, vla. Po. E të kere kanë... Ta shti kjo, kur kanë dohë? 1534. Propaganda. Propagandet e hujtë. Në mbitën, e gjithë ta këtë duonë, ta shti do të sundojnë ata të hujtë, do në sundojnë neve vendalinë, të. E filuji lufta kunder... Kunder jush? Kunder ne. Filuji ta janë harbut, janë këtu, nuk kanë fedhë, janë gjithë ignorantë, etjera. Atëherë kje kanë bërë, sidomos ati ku sundonte, atëherë
pe Shkopit, thash ke kishte marr titullin baron i Rurit. Por për në Ururin e kishte atë titull. Për vendet tjera nuk e kishte. E kishin tjerë fishnikra. Atëherë atë kanë do kanë gjerë në vitin 1540, kanë gjerë, do me thënë, bërë një mbledhje, e gjithë ka teritoret e Larinos, që ishte të vendi, do me thënë, kryesor, shtrethi, do me thënë, i kanë dëmuar, i kanë gjerë fare, i kanë gjerë fare. Dhe ku shkuan ta? Shpërndarë, u shpërndanë, pra qëllimi ishte qëllimi që t'i shpërndanin. Atëherë jo vetëm atë. I shpërndanë dhe shkonë qënë ke fshatat ku ishën atë tjera rëbësh. Tjerë fshatra ishën, të më nuk i shpërndanë vetëm nga zona ku kishën pushtet ata bujarat e ata fisnik. Mas nëndi vetë, ato vazhdojnë propaganda kundë. Vazhdojnë e kishën me Rurin, me fshatin tim. Se Rurin ka pasur një historitë që i përshin gati të gjithë, por e ka, dhe me thëmë, se ishte fshatin më i madhë. Na nuk e qojmë fshatë, na e thëmë horë. Horë. Të gjithën gjithë ata vende, na i kojmë horë, dhe me thëmë horë ishte, dhe me thëmë, sin kites, nga 3.000 banore, se kajtë të ashti kajtë a kërit. E kanë vendosë, kanë, do me thënë, futur për Shkopin në siklet, pëse aji dojnë të ardhur e mërtë. Me gjithë ke ishte punës e të to, nuk peshën të për Shkopi, profesor, ishte i rritit? Jo, ishte për Shkopi latin. A ishte latin. Ne nuk e jo, pastaj arrime dhe kundështimet, do me thënë, për rritin. Po pëse deri atë herë nuk ishte, do me thënë, debat për rritin. Po. Deri në ta. Do me thënë, kishën rritreti, nuk ishte debat për rritin. Detiruan për Shkopin të dikte edhe Rurin. Ta dikte të debon të banor të Erorit. E basta, do më thënë, që kanë shkuar dhe ke zvëndës mreti atjet, edhe fundit, do më thënë, kam bërë një mbledhje e ishën edhe 10 persona nga Ururi. E ishën, do më thënë, të përzimi nga tatë në të parte, dhe ishën pleshët, përse plesh vinë nga një fshat që ishtë 6 km nga Klosë. I shrati pleshë, do përdoj ne. Pasa ishën edhe që vinin nga jugu, të 34-ës, 534. Pse ishte Gjiragono, që ishte Karagunis. Po. Ishte, do me thërë nga. Edhe, kanë vendosë, ta dikëshën. Edhe pasaj me 1.000, në bas 10 vjetë, në bas atire që kanë dëbuar të partë, kanë djegur edhe Rurin. Por të njarje, kanë dodur vetëm ke krahina e Larinos, ku ishte për Shkopë. Po. Pse tjerët fshatra në Campo Marino, në Porto Canone, në tërë, nuk patën. E ka zënë në një nëmë të keqë, historike, fshati Rurit, se ishën nga tonë nga fshati Kevti, që aji akoma sot është në trahinën e foqës, pëse pas taj e ndanë. Kjo, ato, thot, dzura nuse se do veç Rurë, të mos të rëfshe kur, pëse se thot ati shkon të lashe. Po. U shkon, ati nuk krije qete. Dhe me thëmë, edhe ke shkrimet është historie. E i kanë, o, latri, u mërzitën shumë. Ka një vjersh, ako ma sot, shumë e prekshë. Po, po. Kanë bërë një vjersh, eja mirë në zoti jone, ka ki dhe. Eja në merë? Eja mirë në zoti jone, ka ki dhe. Wow. Pse zëmëra në u bësi një fipe. Wow. Ne nuk të rrimi më me këtë lëti. Pse lotë në vjena shkasën, dika di. Na do të vim prapë këdhe u jonë, ku bëmi si në thonjë të tonë.
Ka shumë u prekën. Shumë prekse, do me thënë, është ngele nga letërsia, do me thënë, gojore e fshatit. Një nga... Edhe fund fundit u shpërndan. U shpërndan. U shpërndan ku shkuon? E, shpërndan, kënë do një fshat heter, ka shkuon edhe nga fshatrat italiane, do me thënë, ati afër, edhe... Tu filojnë të ashti, kje ka ndonë, në periodën ku ururi nuk ishte i banuar, filuan, të më thënë, me gjithë e basë sa njarje, filuan kundërshtimet edhe fetar, pse klerikët katolik, arbreshti bajnë për heretik. Thot pse, e para thot që kishën 4 papa, që kishën 4 papa, ato thot, kjo janë 4 kretar, një ishte papa i Romës, një ishte të bëdë patriarku i Konstantinopolit, një ishte patriarku i Moskës, e tjetëri ishte patrikania ku shuguron të mbriftrat, që vinë Ohri, patrikane e Ohrit. Pse varshin, arbresht, nga patrikane e Ohrit. Pastaj e kanë zvëndësuar e kanë bërë me Agrigendon, kanë vullat të shkopin e Agrigendon që në Sicili. Filuan, e kje ka ndodhë në këtë periud, ka ndodhë një njarje, thotë se ka dokumentat të japin, thotë se kishte ardhur, që ata që dokumentat kishën, kishën dokumentat e ti, me në dokumentat, të nuk e të kush jeni zotri si sot, thotë kishte shku një ashtu quajtur patriark, të e thotë aji, kleriku peshkopi latin, peshkopi, kë, do të celebronte një devorc për një arbresh, për një arbresh e që ishte në Rotello, një fshat italian, ma që ishte 10 km nga Ruri. Ta shtë ishte kjo punktë si devorc. Në të drejtën kanonike latine, dhe më thënë, protagonistët e martesës janë Buri, dëndri e nusja. Prifti nuk hin, prifti është noter. Kurse në të drejten kanonike ortodoxe, hin edhe prifti. Aje ka celebruar, aje mund e zgjitë. Ta shti, kje kanë, e prandaj, këto skandalizuan, anë i ditë dëmën katolik, me priftin katolik të fshatit ati, Një dëgorëse e kanë celebru, por një tjetër, i ndokin ati, i rafin, i bërën ato, detiron të ikin, edhe ikin në San Severo, ke kishti një San Severo, është një qytet, një nga më të mëdhenjt Basfoqës ati. E kishte një komunitet arbreshe prej 2000 vetës, dhe më dhenë, edhe ati, e ka një kur ati. E para këndërshim. Pastaj, kanë bërë disa tratate, kanë detiruar të të thoshën për shemblë, këta nuk kanë, janë eretikë, sepse kanë bërë edhe këta regullat, i kanë bërë në dobi të arbreshve, sepse nëse martoshe me një italian, duke të gruja të shkonte meritin e italian. Pastaj, fund-fundit, gjoma, arritën me të tërë, atëkere u thëmë, pëse i bëjnë, thë të to, nuk di të redzojë, nuk dhe, atëkere, pëse dokumentat kështë, të jo, nuk ishën libra kështare, si nuk ishën libra kështare, nëse ka disa gjëra që ngellën ke gjuha, kë thotë se lezonin, se nëse nuk lezonin e nuk ishën libra si të tërë, bënë, nuk e shqiptojnë bënë, na thëmë përshëmë, cëmë viniti, sëmë basari, ajo i bë, pëse e shqiptojnë bë? Se shqiptojnë bë, pëse lezonin. Nuk ishe, do me thënë, e kanë, do me thënë, me 1700 e kanë këthyre komplet. E kanë këthyre. Ajo qudia më e ma, është se, në atë periud, ishte një pap shqiptar. Po.
Atëherë ai kishte hapur kolegiumin e tashi që bashkë u transferua në Shëmit, në Shëmitën, e San Benito, San Benedetto Ullano, Clemente di Dimdiet. Po? Në atë periud, se për shkopet nuk e bërën vesh asë papën, në më thërën, këtë dhe gjithë në më thërën. E atëherë ne kemi, në më thërën, kjo është, që ata këtanë këndërshtime që kanë kjën me besimet. Po koni sot me profesor që ta mbyllim edhe këtë intervistën, sepse kemi shumë për të folur, por edhe koha na kufizon. Profesor, po sot, çfarë mund të bëhet sot? Në lidhje me traditën, në lidhje me gjuhën, në lidhje me besimin. Ta shtim për shembull edhe, domethënë, kryesia katolike bën një gabim shumë të madh. Për shembull në horën e arbreshve. Po. Më përpara kishën mulje, kishën dhe nuk ka një, domethënë, një peshkop arbresh. Nuk ka më. Nuk ka më, edhe atë abacin e Grotta Ferratës. Po. E ka vënë në varsi të diocese si duhet, peshkopatës. Krye peshkopata e Albanus. Mua më vjen keq se u kam studiu aty, kam studiu në Grotta Ferratë. E më vjen keq. E si pas me e bën një gabim. Se do përhapet, si do pajtohesh, do i bashkomi gjithë kishë, nëse ti i dunon. Kjo është... Sot, profesor, këto që kemi, disa fshatra që kemi, që i ruajnë ende, që i kemi shikojmë në traditën bizantinë e ruajnë ende. Tek ne jo, tek ne ka vetëm rriti latim. Dhe rriti bizantinë ruajnë në? Jo, ruhet në disa fshatra në Kalabri. Po, në Kalabria ishtë në... Ati është ruajtër? Ati është ruajtër edhe në Sikili. Po. Në Sikili. Unë kujtoj... Shumë fshatra arbresh kaluan ke rriti latim. Po, profesor. Unë kujtoj, profesor, vizitin që bëri Patriarku Ekumenik, Bartolomeo, për pare disa kosh, e mbanë mëndë atë vizit? Po, kur u takua me papë. Po, dhe gjatë vizitës që bëri në Kalabri, u takua është edhe me komunitetin arbresh. Po, ma bim, akoma sode kam takimi. Po. Më shumë me Kalabrim, se edhip se Kalabria e ka... E ka ruajtër. Jo, peshkopin e ka arbresh. E ka arbresh. Donat, për shembull... Donati. Donati. I cili ka ardhur dhe në Shqipëri, ishtë takuar dhe me krye peshkopin Anastas. Po. Donat, për shumë e të këtë një fejnë, nga i pshatë ku kuqua për devorcin, është pshatë i Rotello, ati festohet, që si, të më thënë, a i shejt i këmbronë, të më thënë, si kjuhet, patroni, thëjmë na. Po, shejt i mbrojtës. E arbresht, shkojnë ati në pelekrinash, në para një ditë, e që bëjnë atë natë, para ditën e shëndonatë, dhe bëjnë me 8 gusht, zjejnë ngrurin. Po, arbresht e bëjnë këtë punë. Ata të vendit nuk e bëjnë. E di pse? Pse shëndonatë ishte ke një fshat i vogël, të stashti u shkatrua fare, arbresht. Edhe të kishe e tjone, të ndaj e festojmë na. E ishte... Ishte një nga kishë një i papërgjegjës, ka rënuar, e ka shkatru fare kishën. Ishte kisha, ku ishte edhe data, 1534, ishën koronejt. Profesor, unë duat të ledzoj dhe një nga poezi tuaja, në fakt këtë libër që më dhuruat, pra me titull, unë jam arbresh, jo son arbresh, është një poezi shumë e bukur, që ka të bëj me emigrimin. Ika me zemrën e shqerur, ika me mendjen e bjerur. Ika me uri, mërgimi hidhur, mërgimi i lodhur, mërgimi vjetër, mërgimi i ri. Profesor Luizin, ju falenderoj shumë për këtë intervist, dhe mendoj se edhe sa do pak dëgjuesi tanë, dhe ata që në ndjekin në Radio Ngjallja, mësuan dhe disa të vërtetat të cilat prirë së vërtetës duhet të thënë, duhet të themi, dhe pse jo, është kaq bukur që tani në këtë kohë që jetojmë, në këtë kohë në epokën e globalizmit, është mirë që edhe të gjitha ta që u larguan më parë, pra përshka këtë pushtimit Osmanë,
pse jo të gjejnë mënyra që të lidhen me njëri tjetrin. Sigurisht përmes gjuhës, përmes besimit, edhe përmes vendit të tyre. Unë ju falenderoj shumë sot që ishit me ne në Radio Ngjallja. Me keni bërë shumë nder, ju jam shumë që do t'ju falenderoj juve.